Optika Retina nga Tetova sot edhe solemnish ka bërë hapjen e salonit të saj më të ri dhe shumë atraktiv, në kushte shumë të mira për punën i cili gjendet në afërsitë të gjimnazit Kiril Peçinovic. Sipas pronares zonjës Ermira Tateshi, Optika Retina për 18 vite me radhë ka qenë në shërbim të klientëve të saj. Ekskluziviteti Optikës Retina është lensmetri digital i cili përveç dioptrisë shumë precize, mat edhe filtrat mbrojtëse të qelqit. Optika Retina, veprimtarin e saj si optik dhe optometri, e ka nisë qysh në vitin 1999, do me thënë 18 vite punojmë, besoj se klientët tanë janë të knaqur, që na besuan gjithë të vite dhe ndoshta rasti është shumë i mirë për t'i falënderuar ata për gjithë ata që na besuan. Tan kohën kemi pas novitetet e optikat tona, ekskluzivisht për këtë optik. Mirë është të ceket lensmetri digital që e kemi të vetmin në qytet, përveç dioptrisë shumë precize e matë edhe filtrat mbrojtëse të qelqit. Me fjalë të tjera, më të thjeshta, çdo njëri që nuk është i sigurt sa i ka kvalitet edhe i ka me filtra syzat e veta, mund të vije ti mas edhe rezultatet do t'i fiton për 2-3 sekonda në mënyrë të printume. Ndryshe Optika Retina, veprimtarinë e saj si optik dhe optometri ka filluar që nga viti 1999 dhe pas një përkushtimi të madh, një punë të paloshme, të suksesshme dhe me përvoj, për më shumë se një dekadë arrin që të zgjeroj suksesin e veprimtarisë së saj në një salon shumë modern, me të gjitha kushtet, gjithmonë në shërbim të klientëve të saj. Qytetarët në salonin e ri të Optika Retinas mund të gjejnë brendet më të njohura dhe më cilësore të syzave dioptrike dhe të diellit.